Në bashkinë Tepelen nuk janë hasur problematika për sa i përket rreshjeve gjatë 24 orëve të fundit. Kreu i emergjencave civile në këtë njësi vendore Mui Muça në fjalën e tij për mikrofonin e televizionit ton, është shprehur se niveli i lumit vjosa është në parametrat normale dhe grupet e punës janë dalur në aksin Bënç-Lekdush për mirëmbajtjen e saj pasi kishte rrëshqitje të një formacioni dheu. Situata e emergjencës civile në bashkinë Tepelen në këto orët e fundit ka qenë qetë, nuk kemi patur probleme. Lumenjt Vjosa dhe Bënç janë në nivelin e tyre. Për sa i përket ujmblesave, janë në nivelin e tyre normal. Nuk, në këto momente nuk paraqesin ndonjë rrezikshmëri. Megjithatë, po monitorohet nga njësitë administrative, Purve Lesh, Lops dhe Qendër. Për sa i përket riskut të prishmërisë këtyre ditëve, në vazhdim kemi me probleme paraqitet rruga e segmenti Bënç-Lekdush, pasi kemi të bëjmë një formacion të rëshqishëm dhe që na ka krijuar her pas here probleme të bllokimit të rrugës. Të gjitha forcat që disponon bashkia janë në teren për të përballuar çdo lloj emergjence të mundshme që mund të lindë gjatë këtyre ditëve në vazhdim. Sektori emergjencave në këtë bashki ka marrë masa për t'i paraprirë sezonit dimëror. Dërsa në qarkun e Gjirokastrës situata si pasoj e këtyre rreshjeve paraqitet e qetë. Furnizimi me energji elektrike funksionon normalisht dhe akset nacionale janë të gjitha të kalueshme.